Përshëndetje miq nga Hoteli Tirana. Sot zhvillohet një takim mbar kombëtar i koalicionit Nisma Shqipëria Bër. 10 kandidatë që do kandidojnë për koalicionin në të gjithë qarqet e vendit janë mbledhur sot këtu. Një pjesë e tyre janë në lidhje Zoom nga vendet ku jetojnë. Një gjë e rëndësishme dhe e veçantë e kësaj lëvizje është se afro 45% e kandidatëve në të gjithë qarqet e vendit vinë nga diaspora, nga Shtetet e Bashkuara, nga Kanadaja, Gjermania, Italia, Belgjika, vende të ndryshme. Kjo është një risi shumë e madhe dhe ja disa pamje nga takimi ku prezantohen 140 kandidatët e koalicionit Nisma Shqipëria Bër. Nuk janë 140 kandidatë, janë 140 legionarë në të gjitha qarqet elektorale të Shqipërisë, ku do garojnë një njerëz të rinj, të ndershëm dhe të papërlyer me politikën dhe administratën e mëparshme.